Situata e përmbytjeve në zonën Shkodrës ka sjellë zhvillimin e një mbledhje ashtrale të Këshillit Bashkiak Shkodër. Në mbledhjen e zhvilluar mes ditën e kësaj të njëjtë u ripërsërit kërkesa këshilltarëve të gjatë për shpalljen e situatës së emergjencave civile në një pjesë të territorit të Bashkisë Shkodër. Jeni tanë përgjegjës për këtë punë. 20 vjet, dy dekada tanë përgjegjës. Flenin çdo ditë të dy partitë dhe nuk merrni asnjë një mas. Ju nuk e dini se hidrocentrali Fish është kotën maksimale dhe në qoftë se prurit rriten 1000 metër kub sekond, mas disa ditësh nuk mund shkarkojnë më tepër, sepse kapacitet shkarkues është vetëm një port, porta tjetër nuk punën. Ka vetëm 800 metër kub. E 500 me turbina, 1300. Qoftë se vin më tepër, nuk ka ku shkarkon. Është katastrofike. Sa kalon situata, kërkush nuk e vret mend. Ton flet. Ton morën rrugën. Ton bën ditën, tonë vajtojnë ditën e përmytjes. Diskutohet, jo, nuk e ka arrit, apo e ka arrit pikën kritike. Duhet jetë nivelli ujit edhe 5 cm më lartë, apo mjafton që është 5 cm më ullët se sa jo që parashikon, për të konsideru se jemi në një situatë emergjense. Trajtimi i kësajt çështje në këtë mënyrë, për mendimin tëm, si këshilltar, nuk është i drejtë. Pasi, nëse do të shikojmë me vëmendje vendimin numër 664 të Këshillit Ministrave të vitit 2002, ai thot në pikën e dytë të këtij vendimi se, më lejoni ta lexoj në ligjëratë drejt çka thot vendimi në pikën 2. Gjendja e emergjencës civile shpallet kur në mundësitë dhe burimet që zotërohen në kushte normale nuk mund të përballohet pasoja e shkaktuar nga fatkeqësia. Përpara nuk ka rauja të parit. E diun e gjithkushi. Nuk është më oboti as tepër sa që më të sot. Çaj të pranë obotit shkon poshtë. Përpara ka ra ka lexha, a hap. Dhe tashti e kanë rrethu me bend dhe oboti bëhet si Venecia. Posu qilë në rejla, me dalë, në grykë derdhe, në rjovë, vesh se bojmë unë këtë se për shdo vjetë një këta probleme do t'i kemë që atje botë. Me gjithë votat e këshilltarve të Këshillit Bashkiak Shkodër u miratua rezoluta për dërgimin e kërkesës në drejtim të Ministrisë së Mbrojtjes për shpallin e situatës e emergjencave civile në zonët e përmbytura.